Lideri i Partisë Demokratike Kadri Veseli të dielën pas dite shkoi për të takuar të rinjtë e Ferizajit. Për të dëshmuar se rinia ka hapësirë në partinë e tij, Veseli shoqërohej nga nënkryetari Memli Krasniqi e ish gazetarja Arbana Gjara. I kemi përgjigjet më sakta, i kemi përgjigjet më adekuate se çka duhet bëjmë ne për ju. Antarja e re e PDK-s Arbana Gjara u tregoi të rinve se sulmi fizik ndaj saj nuk e ka zvrapsur. E dini do asë më shëndori para pak ditë, dhe gjithë mund në ndojmë të shëndohemi, por është energia dhe forca që na jetë dhe u shumë kam edhe me vazhdu për para. Nuk mungonin as brohoritjet, her pas fjalimeve. E deri sa thot fjalë të mëdha për krijuën e partisë, kryetaria e rinisë së PDK-s Shpresa Rama e huqi ditën e zgjedhjeve. Do të arrij në zgjedhjet në finalen në 12 qershor. Është fituesi. Në anën tjetër, kryetari Veseli nuk ka asnjë dyshim se Kosova është pjesë e Europës. Nuk ka më pjesë Kosova dhe rinia jonë e mbrojnë liberalizimin e rinjë. Duhet jemi pjesëm për pare o poqishëm procesit integruse aty ku e kemi vendin. Në Evropë, për asyre se ne jemi Evropë, ne nuk jemi për përëndimoj, po ne jemi vërë përëndimoj. Në drejtim të Veselit, po atje dhe pytje. Në nëci, në objekën të uaj tre, ka për vendi Ferizajt me posti për faktus në qeveritë. E Ferizaj nuk ishte qyteti i vetëm që vizitoj kreu i PDK-s. A i paradite takoj edhe bashkëvendasit e ti në Mitrovicë.